është luajtur mbrëmjen e së hënës, ndeshja gjysmëfinale së fazës play-off në Pallatin e Sportit Ramazan Njala të qytetit të Durrësit, Teuta Vllaznia, në basketbol për meshkuj. Takimi i tretë gjysmëfinal përfundoi me një fitore për Djemtë e Detit, me shifrat 97-95. Me këtë fitore, Teuta Basket është vetëm një larg finales. Referuar ndeshjes së parë, rezultati në fund të pjesës së parë të kësaj ndeshje ishte 47-40 dhe sipas vendimit të FSHB, kjo ndeshje u luajt për 20 minutat e pjesës së dytë, përsëri në mjediset e Ramazan Njala. Pas tre takimeve, Teuta merr kryesin 2-1 dhe me dy ndeshje të fituara në Durrës dhe vetëm një të humbur në Shkodër. Sipas kalendarit të Federatës Shqiptare të Basketbollit, dueli i katërt gjysmëfinal mes Vllaznisë dhe Teutës do të luhet mbrëmjen e së enjtes më 9 maj në Pallatin e Sportit Qazim Dervishi në orën 19. Nëse dursakët arrin të dalin fitues në ndeshjen e së enjtes me avantazh 3-1, Teuta shkon në finalen e kampionatit të fazës play-off.